përgjigjur një sër pyetjeve të rëndësishme, të cilat janë çështje nënhetime, sipër po ashtu edhe për ngjarjet e tjera të rëndësishme, sikundër çfarë prodhoi protesta, po edhe zhvillimet kryesore, ngjarja e fundit e zotit Trump që na ka trënditur të gjithëve. Do bëjmë një analizë të gjatë me zotin Boz, do përshëndetje me të mirë se vjen. Përshëndetje, faleminderit. Kënaqësi zoti Bozo do të kemë në studio, sigurisht besoj keni ndjekur seancën parlamentare, po ajo çka ne na ka tërhequr vëmendjen ka qenë zoti Dumani, që duket se ka prodhuar disa lajme të vogla, themi ne gazetarët. Dhe kur e them këtë gjë i referohem deklaratave të tij pas pyetjeve të rëndësishme që zoti Bardhi, deputet Partisë Demokratike, po ashtu edhe antar të tjerë, deputet të tjerë të parlamentit e kanë pyetur ato për çështje të rëndësishme. Për shembull, citoj këtu zotin Bardhi, i cili ka patur një interes të shtuar për çështjen Xhibraka, për cilën edhe ka denoncuar vetë Olsi Ram, vëllain e kryeministrit, nëse është i implikuar ose jo, dhe çështja është rihapur, pra ka nisur rihetimi i kësaj çështje. Zoti Dumani, duke se është ndjerë në siklet pas pyetjes së zotit Bardhi, ku i ka thënë se ka patur një ndërhyrje nga ana e kryeministrit nëpërmjet një personazhi X për të ndërhyrë edhe për të mbyllur hetimet e kësaj çështje, dhe përgjigje e zotit Dumani ka qenë as pozitive dhe as negative, nëse i ka kthyer ose jo një përgjigje e zotit Rama në lidhje me këtë çështje. Si e pat këtë pyetje përgjigje edhe këto deklaratat e zotit Dumani gjatë ditës së sotme, edhe për çështjen e incineratorëve po ashtu. Shikoni, në seanca të tilla, pret që nga organet që janë përballë kuvendit, përgjithsisht përgjigjet janë i pret deri diku standarde. Domethënë në suazën apo koperturën, mbulesën e hetimeve që vazhdojnë apo të sekretit hetimor, është shumë e thjeshtë mos japësh përgjigje apo të japësh përgjigje pas një lloj kuptimi. Në këtë përqasje, unë personalisht nuk prisja dhe nuk pres asgjë nga të gjithë ata që dëshmuan si drejtues të organeve të drejtësisë përpara kuvendit të Shqipërisë. Por një vëzhgues, do të thoja unë i vëmendshëm, deri diku i vëmendshëm, e kupton nga pyetjet që bëhen, dhe pyetjet që bëhen ekspozojnë në radhë të parë, siç është rasti ku standardin e dyfisht apo të trefisht të trajtimit të çështjeve të veçanta nga SPAK-u, qoftë edhe nga prokuroritë e niveleve tjera, e kupton pse është interesi shumë i madh për disa çështje dhe për disa çështje për cilat publiku çështjet nxehta për përgjigje, nuk ka avancime apo ka zvaritje në hetime. Kështu që si e tillë do të thoja që ishin në mënyrë paradoksale, thoja, por është vërtet ishin më shumë pyetjet që vinin pikën mbi, që vinin gishtin tek faktet, të cilat Dumani dhe të tjerët as i mohonin, as i bëhonin, siç është edhe pritshmëria. Unë personalisht besoj që, mendoj që Partia Demokratike është absolutisht shumë e rëndësishme për reformën drejtësi. Nëse reforma drejtësi dhe këto institucione do kishin funksionuar siç duhet, gjë që ka qenë është tem debati publik prej vitesh tashmë, unë nuk mendoj që do kishim Edi Ramën në pushtet, nuk mendoj që do kishim një Edi Ramë të gatshëm me vullnet politik për të grabitur zgjedhjet e radhës, nuk mendoj që opozita do të ishte në këtë pozicion duke kërkuar me çdo kusht qeveri teknike si një standard minimal për të garantuar të paktën ca zgjedhje që mund të jenë nga gjitha palët. Do të pra, sepse shumë e kanë interpretuar nëse, nuk funksionon, po pak nëse do të vërtet do funksiononte, do të kishim absolutisht tjetër panoramë. Ne jemi shumë të interesuar që kjo gjë të ndodhi dhe gjithë presioni publik i Partisë Demokratike drejtohet eksaktësisht në këtë drejtim. E nxisim SPAK-un, e inkurajojmë, po nxjerrim në pa edhe problemet e thella të tij, dhe ai ka jo pak probleme. Mjafton të shikoni faktin që, dhe të vazhdojmë me faktin që lideri i opozitës, tashmë edhe zyrtarisht, mbahet ende në burgim politik. Dhe më dëgjoni, pa akuzë, pa prova, pa fakte. Pa akuzë, pa prova, pa fakte. Më vjen keq ta them, por edhe në kohën e Enver Hoxhës, sigurimi i shtetit, nëse ndërmerrte një veprim të tillë, të paktën kujdesi të fabrikonte prova apo fakte. Do të pozo